Dëshim i dërguar i Zotit Muhamedi alayhis salam që të përnjasonte besimtarëve, dhe të sillte një shembull në lidhje me efektin dobin që sjell ushqimi mendor, ushqimi shpirtëror, furnizimi që ne marrim nga Kurani famëlart, nga feja e Zotit lartësuar, efekti që jep në zemrat tona, në mendjet tona, dhe ka krahasuar atë nga një pemë e cila është pema ndoshta pema më e dobishme. Dhe tre janë karakteristikat e kësaj peme. Dhe të trija këto karakteristika dhe veçori duhet të gjenden tek besimtari. E para është rrënjët i ka thellë në tokë. Dhe ai që ka koinciduar në një moment për shkak kur shkulet një palë, një hurmë arabe, e di se çfarë do thotë, se sa thellë i ka rrënjët në tokë. E dyta është trungun e ka lart në qiell, pa ka një trung të drejtë, të bukur dhe të gjatë, lart në qiell, thotë Allahu i lartësuar. Dhe jep frutat e saj në çdo kohë. Njeriu përfiton o të freskëta në momentin që i shkëput direkt prej dege, ose ka një frut që mund të depozitohet dhe mund të ta konsumosh për gjatë gjithë vitit. Pra në çdo moment ti mund të përfitosh prej kësaj peme. Nëse e shikon, mund ta përdorësh edhe për dekor, dhe shikoni se si i mbjellin palmat arabe, hurmat arabe i mbjellin edhe për dekor. Por njëkohësisht edhe për të përfituar nga shija, nga këto frutat e saj. Të trija këto veçori ka dhe besimtari. Rrënjët thellë në tokë. Dhe çfarë në kupton rrënjët thellë në tokë? Besimtari është njeri i qëndrueshëm, është njeri parimor, është njeri me karakter të fortë, është njeri me ide të qarta, është njeri i cili krijon një vetëdijësim pra të plotë edhe rreth Allahut, rreth Zotit që adhuron, rreth realitetit të kësaj bote, rreth detyrave, përgjegjësive që ka, duke filluar që karshi Zotit, pastaj karshi familjes, prindit, bashorte, detyrave, përgjegjësive që ka, rrugës që duhet të ndjeki për të përzgjedhur dhe për të përfituar halalin, riskun, pa një njeri i qartë në rrugën e tij. Rrënjët thellë në tokë, dhe besimtari është parimor, besimtari është i vetëdijshëm, besimtari është i qëndrueshëm, besimtari nuk është nga e fryera, dhe besimtari nuk është plastelin, të marrë çfarë do lloj forme, sipas vendit, sipas ambientit, sipas shoqërisë, jo, krijon një identitet. Prandaj edhe ne shpesh herë theksojmë dhe themi që Ramazani, dhe namazi, dhe vllazëria, dhe xhamia, dhe gjithë jeta fetare që ne ndërtojmë dhe ne shijojmë, është dhe në funksion të kësaj gjëje, për të ndërtuar veten tonë, për të ndërtuar identitetin, për të kristalizuar dhe qartësuar rrugën që duhet të ndjekim, zgjedhjet që duhet të bëjmë në jetë shumë e rëndësishme. Rrënjët thellë në tokë, i tillë është dhe besimtari. Dhe gjithmonë, subhanallahu, sa madhështor është dialogu që bëri Ebu Sufjani apo Herakliu me Ebu Sufjanin. Sa shpesh e marrim për të ilustruar shumë çështje. Një prej këtyre pikave, momenteve, cila ishte momenti kur i thot Herakliu, Cezari i madh, i Romës, i Bizantëve, çfarë i thot? Ai që futet në këtë fe, shijon këtë fe, ka ndodhur që ta lëshojë atë? Po jo ta lëshoj nga interesi, ta lëshoj sepse nuk e patën, se patët të dobishme, duke e urryer atë, duke mos e pëlqyer atë. Çfarë i tha Ebu Sufjani? Po jo, pasha Zotit, nuk ka ndodhur asnjëherë. I tillë është imani. I tillë është besimi, i tillë është Kurani, fjalë e Zotit. E tillë është çështja e nifesh me modelin më të lartë dhe më madhështor që është Muhamedi alayhis salam. E shijove, e kuptove, u binde, s'mund të gjësh gjë më madhështore, më të mrekullueshme dhe më të suksesshme në jetën tënde. Prandaj rrënjët thellë në tokë. Dhe ne sot investojmë në këto ditë, investojmë në këto net, në këtë muaj të begat, çfarë bëjmë? Ujisim imanin tonë. E ujisim besimin tonë, raportin me Zotin, në mënyrë që rrënjët tona të depërtojnë sa më thellë në tokë. Pse kjo gjë? Sepse do të përballemi pastaj gjatë vitit me stuhi, me sprova, me problematika, me tundime, me dyshime, me realitetet të dhimbshme, që do të na lipset ky investim. Po trungu lart në qiell, çdo po trungu lart në qiell, krenari. Shkoi një musliman kokë lart, krenar i qartë në rrugën e tij, në zgjedhjen e tij. Krenar, absolutisht nuk. Islami, një prej mirësive më madhështore që i mundson njeriu është pikërisht krenaria, dinjiteti.
E dini nga vjen krenaria dhe nga vjen dinjiteti? Nga përzgjedhja. Një njeri që përzgjedh gjithmonë të durën dhe të mirën, absolutisht asnjëherë nuk mund ta uli kokën. Sepse në jetën e tij, në rrugëtimin e tij drejt Zotit lartësuar, ai nuk bën zgjedhje të gabuara. Dhe njëkohësisht, fer'uha fi sema, dhe trungu lart në qiell, bukuri dhe stoli. Shikoje, nuk mund të gjesh qenie më të bukur, më të këndshme, më të dobishme se sa një besimtar dhe se sa një besimtare. Pse kjo gjë? Dëgjoj me vëmendje pikërisht fjalët që dalin prej gojës së tij apo të saj. Të përzgjedhura, të duhura, nuk lëndon, nuk ofendon, nuk shan, nuk përdor fjalë të pista, fjalë të ulta. Shikoje në veprimet, në raportet, gjithçka që është e përzgjedhur. Prandaj ajo trungu lart në qiell, në kupton edhe bukuri, kënaqëri, dinjitet, stoli, të gjitha këto ja mundson feja Allahut të mësuar. Tu'ti ukulaha kull hin bi idhni rabbiha. I jep frutat në çdo moment. Kjo pemë i jep frutat në çdo moment. Investimi i besimtarit që ka fe, do t'i gjësh frytet prej këtij personi, prej këtij njeriu në çdo moment. Një moment do të ndihmoj me pasurinë e tij. Minimumi zakatin, minimumi sadakatul fitrin, minimumi 1/3 e kurbanit. Dakor? Minimumi ittaqun nar walau bi shiqqi tamr. Do të thotë sipas udhëzimit të profetit alayhis salam, ruhuni prej zjarrit qoftë me një gjysmë hurme. Po nëse nuk e gjen as të gjysmë hurme, minimumi me një buzëqeshje. Apo jo, me një buzëqeshje, me një urim, me një ngushëllim, me të qëndruar pranë. Pra gjithmonë do të përfitosh diçka prej një njeriu i cili ka të mbjellur në zemrën e tij iman dhe besim. I jep frytet në çdo kohë, në çdo moment. Ky është besimtari. Dhe shikoni se si Allahu lartësuar, por dhe pejgamberi alayhis salam, në raste të shumta e ka përngjasuar besimtarin me diçka të dobishme, ose ka dhënë shembuj të ndryshëm. Për sa i përket stabilitetit në fe, e ka krahasuar me palmën, me hurmën. Për sa i përket dobishmërisë që buron prej besimtarit, e ka krahasuar me të lumt, me bletën. Për sa i përket qëndrueshmërisë dhe të qenurit elastik në sprovë, e ka krahasuar me fijen e barit. Për sa i përket të qenurit të dobishëm, e ka krahasuar me një diçka tjetër, nëse me shiun. Tillë është besimtari. Duam që të ndërtojmë veten tonë në raport me Allahun, me qëndrueshmërinë në fe, me stabilitetin në fe. Adhuroje Zotin tënd derisa ti dorëzosh shpirtin dhe mos u luhat, mos devijo. Se palma e qëndrueshme, stabile, rë një thellë në tokë, trungu lart në qiell dhe jep frytet kur do herë. Për sa i përket raportit me njerëzit, si bleta. Çfarë bën bleta, thot pejgamberi sa? Atje ku zbret nuk kthyen. Ushqehet me të pastër. Prej saj del vetëm diçka e pastër, atje ku zbret nuk kthyen. Atje ku ulet nuk kthyen. Besimtari, ushqimi i besimtarit është nektar. Është halal vëlla? Po, e konsumon. Nuk është halal, s'është për mua. Për ushqimi i pastër ajo që konsumon besimtari. Ajo që del prej besimtarit, prej fjalëve, prej veprave, është e pastër, është nektar, është mjalt, nuk lëndon. Po nëse ndodh, pa dashje, njerëz janë i gabojnë, pendohet, nuk ka gjë më fisnike se sa thua gabova ma bëj halal. Gabova, rëshkita, tregova me fjalë gabimtar, ma bëj halal. Tillë është bleta. Ushqehet me nektar, prej saj del vetëm pastërti, mjalt, diçka që është e dobishme për njerëzit, dhe atje ku zbret nuk thyen, se njeriu mundet të bëj dobi, ama bën një rrëmuj totale. Apo bën dobi, po ama bën rrëmuj. Me fjalët e tij, me veprat e tij, jo, si bleta. Zbret, merr nektarin, nuk e thyen degën. I tillë është besimtari. Po mirë, në momentet saktuara do përballet me sprovën. Njerëz jemi. Allahu na ruaj, sprovat mund të jenë të vështira. Ato në shëndet, ato në jetë, ato në ekonomi, ato të ndryshmet me njerëzit, në sprovat më të vështira, të merresh me karakteret e njerëzve, të merresh me sjelljet e tyre, me mundjelësitë e tyre, atëherë si fija e barit. Çfarë bën? Që në stuhi, me erë të forta, përkulet, po nuk thyhet. Në moment direkt, pastaj në çast direkt shkon në vend. Tillë jemi edhe ne. Në momentet saktuara mundet të dobësohemi,
Po përsëri shkojmë tek stabiliteti, shkojmë tek ritmi. Dhe të tillë shikon besimtarin dhe besimtarin njeriu më të durueshëm përballë sprovave, përballë vështirësive dhe përballë sikleteve. Dhe shembull tjetër cili ishte si shiu. E ka përmendur dhe ka krahasuar pejgamberi alsa me atë shiun e dobishëm, i cili atje ku zbret gjalluron. Atje ku ke një zemër besimtari apo ke një besimtare, gjallurohet ambienti. Nuk ka pesimizëm, nuk ka mërzitje, ka optimizëm, ka entuziazëm, flitet gjithmonë për tek e mira, për tek Allahu i lartësuar, ngushëllon, qetëson shpirtrat, orienton, mëson, si shiu që vjen gjithmonë me dobi. Lutim Allahun e lartësuar që na bëj kështu siç themi dhe siç dëshirojmë, sepse me të vërtetë kjo është një sfidë e madhe mes asaj që themi dhe mësojmë dhe flasim dhe dëshirojmë dhe pastaj edhe asaj që e realizojmë. Mirë po, e lutim Allahun e lartësuar që Zoti i gjithësisë të na lehtësojë që ne me të vërtetë të bëhemi besimtar të mirë siç na ka krahasuar dhe siç na ka përnjësuar i dërguari i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Lutojmë dhe vitin 3 rekate. Inshallah Zot.